Blendimani definitivisht e ka dhënë një konkluz mbi Blerandën, kur pa të thënë se Blerandën nuk e donë askën atë shtëpi për pos vetës e ti, dhe normalisht që mos reagimin në këtë rast është shumë i lehtë, kur nuk i ndjeni ose diçka një lloj empatie me personin në fjalë. Empati kështu që por që nuk, nuk e di jona në limitat që i kalon shoqëritë, nuk e besoj as me as me Albën, as me Shqipën, si që thadhe në darkën e të nominumve, që tha nuk un pas asni. Po një a ka shumë dulë kondër fjalëve të veta. Po, besoj që ka qenë një kjarë për i fillimi, sepse qysh në projmet e para, a i kishtë e thënë që po të ishte në pozitën qoftë të Lumbardit apo të Azemi, nuk do të shprehej, dhe nuk ta vënte në siklet një vajzë nëse do të apëqente atë shumë që ishin deklaruar. Por e ka shprej gjithsesi? E ka shprej, po jo si këta, jo minguajt mrapa diku. Nuk ka qenë këngullës, po gjithsesi do të lërsohet edhe këngullësia, nuk është mirë të dozosh shpesh, shpejt. Nuk po besoj që është loja ti e vetme të luaj me vajzë e Blerandës, sepse kemi parë në shumë dimenzione dhe një më tani, edhe pse... Tërë në fakt mendoj që është loja vetme që nuk është shqitur, është pikrish me vajza, më shumë është si, për, si lojtar të vetëm dhe pa romanca brenda shtëpisë. Blerandë ashtu mendoj se shëndrit më smiri.